Zoti Dugolli, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ma shkas nga ky raport i Akademisë së Shkencave, a mendoni se është koha që Kosova të vendosë disa vija të kuqe në bisedimet me Beogradin? Po, është mirëpritur ky reagimi i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, pas një kohe, si them, të gjatë, sepse është shumë normale që inteligjenca e Kosovës të reagoj në rastet kur tentohet të anashkalohet vullneti politik i Kosovës i deklaruar në 17 shurtin e 2008-es, mandej një vullnet i konfirmuar ndërkombëtarisht në 2010-en nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, dhe moment kur ka probleme apo kur ka tendenca për të anashkaluar diçka të tillë, është normale që të reagohet nga të gjitha anët duke përfshi edhe inteligjencën e Kosovës. Por pa tjetër që duhet inteligjenca e Kosovës të jetë më proaktive sa i përket procesit politik apo idese pajtimit apo një marveshjet paces me Serbinë, sepse ne jemi dëshmitar që klasa politike në Kosovë pas 17 shkurtit 2008-es ka vazhduar të bëj gabime sa i përket procesit e diskutimeve apo bisedime me Serbinë, dhe pas miratimit të gabushëm të gjykatës speciale, një pjesë e klasës politike që kanë pasur një bagazh nga lufta çlirimtare, tani më janë të shantazhuar keqazin nga ana e autoriteteve serbe me dosje të ndryshme, dhe si duket ata komandantë që dikur ishin të famshëm nuk janë më të famshëm në aspektet e tilla diskutimit me Serbinë, dhe për këtë është shumë e nevojshme që inteligjenca, reagimit jetë sa më i fuqishëm që këta të mos bëjnë gabime duke e kthyer Kosovën mbrapa. Po, ne në fakt kemi dëgjuar të gjitha partitë politike në Kosovë që shprehen se janë kundër cënimit të tërësisë territoriale të Kosovës. Por deri më sot nuk kemi parë një dokument të nënshkruar nga gjitha partitë që nuk janë të gatshme të tolerojnë në këtë pikë. Dhe Kosovës i mungon edhe ajo që quhet edhe ekipi negociator, tashmë edhe ka edhe një debat se kush do ta udhëheqë këtë dialog. Presidenti apo kryeministri? Po, ju jeni dëshmitar të përplasjeve të kohëve të fundit të skenës politike në Kosovë, sidomos pas zgjedhjeve të 6 shtetorit vitit kaluar, kur u pase një krah më i ri, dhe më tha më zhvillimor në aspektin politikës Kosovës, gëzoj mbështetje shumë më të gjerë popullore, që ishte ekipi i zotrit Kurti dhe i zënjes Vjosa Osmani, dhe më përkatësisht Lëvizjes dhe Vendosja dhe Lijes Demokratike, dhe si duket kjo ishte pengesë e një garde më të vjetër politike në aspektet e ambicieve të tyre për të vazhduar të qëndrojnë pushtet, dhe këtu filluan ato shkëmbimet të përplasje mes, si të them, të rezë dhe të vjetrës, dhe erdhi deri te prishja një kohezioni apo një balansi sa i përket edhe këtyre çështjeve, dhe ndodhi ajo që ndodhi, dhe tani më kemi një qeveri e cila nuk përbën shumicën shqiptare, do më tha, sepse për një orin tuaj ne kemi një parlament i cili ka 120 ulse, por 100 nga to janë të shqiptarve, ndërsa 20 ndahen nga minoritetet, 10 për sërbet, të rezervuar edhe 10 për pakica tjera që përbejnë në Kosovë. Do më thënë, dhe kur marëm për bazë që aktualisht qeveria e Kosovës ka dikun vetëm 23 deputet shqiptarë që e mbështesin, ndërsa grupimi tjetër është kundër kësaj qeverie, që nënkupton Lëvizjeve të Vendosjes si partia më e madhe në vend dhe Partia Demokratike, nënkupton që kjo qeveri nuk ka mundësi të bëj asnjë proces zhvillimor, asnjë të vranë shumë, po asnjë aspektin ndërkombëtar, pa pjesëmarrjen e gjerë të aspektit politik. Sa i dëmton pozitën e Kosovës ky konflikt i brendshëm në Kosovë?
Po pa dyshim që e dëmton, por si në aspektin e arritjes e një marveshjet paqes me Serbin, ne mendojmë që kjo çështje është një presion i shtuar kryesisht nga autoritetet sërbe, sepse pala sërbe me parafrimin, ka ecë më përpara në parafrim me idetë e antarësimit bashkimin evropian dhe kapitulli 35 i bën me dije që duhet të rregulloj marrëdhëniet me Kosovën. Dhe mendoj në këtë aspekt, pala Kosovës është vënë me një element duke filluar procesin e dialogut, në fillim për çështje teknike, ka rëshqit për të diskutuar në çështjet politike dhe mund mendoj që këtu ja ka arrit Serbia që ta kontestoj atë që është zgjedhur, që është zgjedhur, domethënë si statusi i Kosovës dhe vendimi i GND-s dhe ta kontestoj një arritje që në një farë mënyrë ka përfunduar nga aspekti ndërkombëtar. Dhe tani kur futen në çështjet e trajtimit politik, njëra palët mohoj çdo gjë dhe tjetra palët mos diskutoj për atë që është përfunduar, këtu bëhen gabime që pa dyshim Kosova u vu mandej në presionin ndërkombëtare edhe nga Shtetet e Bashkuara apo edhe nga disa vende bashkimit evropian. Çfarë duhet të bëjë Kosova që të mos bëhet viktimë e këtyre komandantëve të shantazhueshëm, siç thoni ju? Po nuk e tham vetëm unë, po e thojnë shumë kush këtë. Unë mendoj që Kosova duhet të insistoj në atë që është zgjidhur, që është statusi Kosovës dhe të mos kthehet mbrapa. Duhet një platformë e përgjithshme, dhe më thonë, jo vetëm nivel të Kosovës, po dhe në nivel më të gjërë, sepse çështja e shkëmbimit kufive apo ndrimit kufive hap probleme tjera në Ballkan. E dim ambicjet e Serbisë, ato ai kanë shprehur thuajse që dy shekuj edhe në formë të memorandumeve dhe projekteve për krijimin e Serbisë së Madhe, dhe ata dëshirojnë të krijojnë një pretekst gjëja për të ndryshuar qoftë edhe në mënyrë kozmetike kufit e Kosovës për të i hjekur ato vijat që nuk mund të ndryshoj kufit e Bosnës, apo Rusia nuk mund të ndryshoj kufit e Republika Baltikut dhe të aneksoj pjesë si që është edhe të rasti Krimes. Dhe më thënë, tu bëhet fjalë për një luftë më të madhe se sa Kosovë-Sërbi, dhe unë mendoj që Kosova du të insistoj në të drejtën e vetë. Fatmirësisht ka mbështetje edhe nga vendet, shumica e vendet bashkimit Europian, duke përfshi edhe Gjermaninë, cila ka qenë strikte kundër kësaj iniciative, dhe fatmirësisht, falë kam gullje saj, kjo platforma po kjo projekt nuk është realizuar, edhe pse në një kohë u krijua përshtypja se dy presidentet i Kosovës dhe i Serbisë vetëm po pajtohen për këtë çështje. Thjesht nuk mund të ketë marrëveshje të paqes të qëndrueshme në Kosovë-Serbi pa kaluar apo pa kërkuar falje Serbia për krimin dhe gjenocidin që e ka bërë, pa u paguar dëmet e luftës të Kosovës dhe pa u nënshkruar nga të dy palët një marrëveshje e paqes që garanton që dy shtetet do të jetojnë paqe njëra me tjetrën, nuk kanë pretendime territoriale ndaj njëra tjetrës dhe garantojnë që nuk do të jenë bartëse e konflikteve në rajon. Unë mendoj që kjo është një interes të dy anshëm dhe kjo është një interes edhe një Evropët qetet bashkuar dhe mendoj që këtu duhet të synohet dhe nuk duhet të kaloj Serbia në një formë si që potentohet duke e përgdhelur, do më thonë të antarësohet në bashkimin Evropian pa i rregullu këto problemet cilat faktikisht ka qenë shkaktare thuje se që një shekull që i ka krijuar shumë lufta në Ballkan. Zoti Dugolli, faleminderit shumë. Faleminderit juve.